që shkon Goku. Po mendoj diçka që të na nxjerr nga ky telash, sepse kuptova se un jam i vetmi që mund ta shpëtoj tokën. Çfarë do të thuash me këtë, Goku? Çaça Goku. Ju pafshim. Do të shihemi. E çfarë? Goku, po të thua se ti ke ndërmend të Betën edhe 10 sekundat të tjera. Kjo ndeshje do të përfundoj shumë shpejt. Goku! Tregove i mrekullueshëm, Gohan. Papi! U të kthesh në shtëpi, thuaj mami që më vjen keq. Kërkoj falje nga unë për të gjithë vendimet e nxituara. Mirë pafshim, Gohan. Goku! Sa gjeni këtu? Përse e soni këtu? Po vjen keq mbreti Kai, por ishte i vetmi vend ku mund ta sillja. Si është e mundur që të erdhi ndërmend ky vend? Energjia e Gokut u zhduk pa pritmas.